Duke u goditur me shufër në kokë, u mbyt personi me iniciale M.I. në sudovinë të vitisë në vitin 2019. Por pamjet prapa meje u publikuan sot nga familja Ismaili, vetëm pasi edhe dy antarë të familjes Sameti dhe Fisniku u dënuan me nga 18 burg nga apeli. Përmes videos, familja pretendon se Sameti, që identifikohet me ngjyrën kafe dhe Fisniku me ngjyrën e kaltër, nuk e kanë goditur viktimen. Madje, avokatët pretendojnë se të njëjtit përveç se kanë goditur viktimen, kanë tentuar t'i largojnë të përfshirët gjatë rrahjes. Avokatët në ankesat e tyre kishin përmendur disa deklarata kontradiktore të dëshmitarëve ku kishin thënë se viktima është goditur nga Sameti dhe Fisniku, por më pas kanë thënë me duket se e kanë goditur. Kjo vrasje ka ardhur si pasojë probleme pronësore në mes të të njëjtës familje. Viktima kishte vdekur si pasojë goditjes me shufër në kokë, duke psuar gjakderdhje masive. Personi i tretë që u dënua, Besmir Ismaili, identifikohet në video me ngjyrë të kuqe, por familja Ismaili nuk e përmend Besmirin për shkak se shihet duke i goditur viktimen dhe i njëjti e kishte pranuar fajin. Familja në komunikat thotë: "Si që shihet në video, por që gjykata tona nuk kanë qenë të interesuara të ekzaminojnë me kujdes provën në fjalë, video incizimin, as njëri, as Sameti e as Fisniku nuk e kam prej kur me dorë viktimen e lëre me të shkaktojnë plagë vdekje prurse me mjetë të fort." Çështja penale ka vërtetuar përmes ekspertizës se viktima ka ndruar jetë nga një goditje, derisa Sameti dhe Fisniku dënohen të dy për një vrasje, gjoja se e kanë goditur viktimen, se cili nga ta, mirë po me akt gjykim dënohen tre persona, këta dy dhe Besmir Ismaili, në video me bluzë të kuqe. Besmiri është i vetmi që e pranon se e ka goditur i vetmi viktimen. Gjykata, edhe pse gjejnë se një goditje është vdekje prurse, i dënon të tre këta. Përmes këti reagimi publik, kërkojnë prej medjeve të hulumtojnë dhe publikojnë këto prova dhe dëshmi të cilat vërtetojnë se si funksionon në rastet të caktuara drejtësia në Kosovë, ku njerëz të pafajshëm marrin vendime drastike pa pasur asnjë faj dhe për fat të mirë kjo pafajsi e tyre dëshmohet përmes video incizimeve. Sipas akt akuzës, të pandehurit me mjetet e forta si dronë dhe shufra metalike e godasin viktimen në pjesë të ndryshme të trupit dhe në kokë. Nacionale ka mësuar se avokatët e të dënuarve kanë bërë ankesë për mbrojtje të ligjshmërisë në gjykatën supreme.